Përshëndetje, po shuaj edhe unë diçka që më shqetëson dita dite. Jam një djalë 28 vjeç. Shqetësimi im lidhet me motrën time, e cila është 24 vjeqe, pra 4 vite më e vogël se unë. Për fatin tonë të mirë, baba jonë është marrë gjithmonë me tregti, tash e 20 vite, dhe ne nuk kemi njohur ndonjëherë vështërsi ekonomike. Për kundraze, ne e më plëtsuar disa dëshira që ndoshta bashkëmoshatarve ta nuk u plëtsohen, ma dje u konsiderohen si teka të tepruara. Prindri tanë kanë investuar shumë tek ne, në drejtimin, arsimimit. Në kanë quar në shkolla jashtë vendit, dhe nuk në kanë lënë vetë që nuk në kanë quar në kurse verore, sidomos në vendet ndryshme të botës. Me pak fjalë jemi rritur me gjitha të mirat, nuk në ka munguar as njëherë as gjë. Por, edhe në të njëjtën kohë kemi marrë në një kulturë pak sa ndryshe, nga pjesa më e madhe e bashkëmoshatarëve tanë që jetojnë në Prishtinë. Mami shpesh më thotë që njerëzit këtu janë të djallëzuar dhe shohin interesat e tyre në radhë të parë, dhe pastaj shikojnë gjërat e tjera. Çdo ditë i vërtetoj fjalët e saj. Unë e kaloj pjesën më të madhe të kohës në Itali, ndërsa këto vim vetëm për pushime verore. Pak a shumë të njëjtë gjë bën edhe motra ime, vetëm se kohët të fundit ajo ka ndryshuar shumë. Shkak është bërë një djalë me të cilin ajo është njoftuar me të. Por ky djali ndikon në një mënyrë jo të pëlqyeshme në jetën e motrës time. Kur u kthyem në Itali, ajo kishte mendjen tek ai djali, dhe menzi priste që të ktheheshim në Shqipëri. Sa i lloj-lloj sebepesh, që të vente sa më shpesh. Kjo kishte disa të këqija, e para, sepse na shkalante edhe shkollën, dhe po vazhdonte të bënte vetëm gjërat të tjera dhe filloi të shpërdoronte edhe paratë e prindërve. Sa më shpesh i takoj me këtë djalë, aq më shumë i më shante idesë që duhet të kthehej në Shqipëri. Nuk e kuptonte se jeta në Shqipëri ishte shumë ndryshe se ajo në Itali. Ndërkohë, sipas planeve të prindërve, ajo pasi të mbaronte shkollën do të shkonte në Gjermani. Kishin investuar gjithë jetën që ajo të bëhej zonja, dhe të ndërtante jetën e saj në një vend më të mirë, e jo si Italia, Shqipëria e Kosova. Ajo që më ka befasuar më së shumë për sjellja e saj, gjatë kësaj vere që kemi ardhur për pushime, është bërë si një lodër e ati djallit. E sjell ai vërdall dhe ç'është më e keqja, ai as nuk arrin që ta kuptoj, pasi që nuk është i djallëzuar vetë dhe mendon se të gjithë njerëzit e tjerë janë të mirë si ajo. Që kur ka ardhur, e mban të dashurin me para, i paguaj çdo gjë, i bën dhurata, madje jep edhe lek xhepi. Për mua, kjo është diçka e papranueshme, sidomos kur të gjitha këto i bën me paratë e prindërve tanë, pasi që ajo ende nuk është zonja që të paguaj me paratë e saja. Mjafton që ajo të kërkon diçka, dhe kjo ja blej me vrap. Nuk më duket as pak normale, që gjithmonë do të paguaj kafet dhe ajtë mas të fos as njëherë dore në gjep, duke i thënë se ti e të njash vendi dhe kej para. Sa heri them që mësi shpërdëra para që t'i apin prendrit, më bën keq. Mënyra tjetër është si e trajton a i motrën time. Po e se gjatë gjithë kohës bën batuta ofenduese për motrën time. Dhe kjo menqura ime qesh pa pik lidhje, pa i kuptuar as pak fjalet se qëfar i thët ai djalë. Kur i them se nuk të do dhe të drejton si idiote, ajo përpiqet ta justifikoj, edhe pse thill-thill më duket si kur e di që unë kam të drejt, por as njëherë ajo nuk mund të pranoj këtë gjë, dhe bëhet kinse nuk din as gjë. Ngjela duke i folur për gjithmonë më bën si kur nuk më ndëgjon, dhe pasaj vazhdon keq e më keq. Kulmi është që këtë djali insiston që të fejohet me motrën time, gjë që nuk mund të lejoj në asnjë mënyrë. Të dy janë akoma të rinj për të vendosur diçka kaq të rëndësishme sa është edhe martesa, pasi ai kërkon edhe të martohet me motrën time.
por ai e ka vënë motrën time në një pozicë të zgjedhë, ose të fejohet me të, ose të dëndohen. Dhe kjo, tani është një stres të madhë dhe nuk din se çfarë të bën. Me sa kuptoj, ajo ka rënë brenda dhe çdo gjë i duket si kur të jetë fush me lule, dërsa ti nuk i bëhet vonë për motrën time, por i pëlqen parat që ajo i jep. E di se më mirë motra ime nuk ka ku gjenë, dhe po bën çdo gjë me llogari. Pasi ai është një njeri rrugash që nuk e shikon asnjë femër tjetër, dhe mundohet që t'jam bush mendjen këtyre vajzave që nuk i kuptojnë këto gjëra. Më vjen keq edhe për prindrit që investuan gjithë jetën e tyre që motra ime të kthehet të jetoj përsëri këto. Të them të drejtën, e ka motër dhe më vjen i nash të trajtoj në këtë mënyrë, një djalë që nuk është as e gjysma e saj, i cili as nuk është i shkolluar dhe as i edukuar mirë. Ajo meriton më shumë se kaq, vetëm se në këtë moment është gjendje. Ta kuptoj on, por jo ta kuptoj edhe ajo vetë. Ai ka arritur që ta vërë motrën time, jo vetëm kundër meje, por edhe kundër prindërve, duke i thënë se ata nuk të duan të mirën ty, dhe për këtë arsye mundohen që të largohen. Na thotë se në qoftë se nuk e pranojnë këtë djalëzit të fejuarin e ti, do të vazhdoj jetën e ti, dhe neve nuk do të na shikoj dot më në sy. Unë dyshoj se ky djalë do të vazhdoj të rrimë motrën time, nëse ajo nuk do të ketë para që japin prindrit, ai më njëherë do të largohet. E di që ai do ta lërë dhe do të kthehet prapë kjo tek ne. Kështu mendojmë dhe nëna dhe babai, dhe më vjen keq që ai do të zhgënjehet dhe do të vuaj. Duam që ta kuptoj se po gabon, si t'ja hapim syt kësaj vajze 24 vjeçare, që për momentin i duket vetja sikur i din të gjitha dhe vlerëson më shumë se ç'duhet një djalë interesgji, se sa familjen e saj. Familja është përpjekur që mos t'i mungoj asgjë dhe të rritet me gjitha të mira. Shpresoj që ajo të reflektojë dhe të kuptojë se në çfarë situatë është, sepse unë vërtet nuk e di se si mund të reagojnë nëse ata dy vazhdojnë akoma. Më e keq që arsur nuk e di nëse kanë pjetur ata të dy bashkë. Dhe kështu vendosa që një ditë do ta kontrolloja motrën time. Ka dija se çfarë po bën dhe ku shkojnë. Motra ime mori veturën e babait tem, sepse ende nuk ka veturë të veten, dhe i tha se donte të dilte me disa shoqe. Pasi që babai nuk ja lente veturën që të dilte me djalin, i thonte nëse do ta kesh të fejuar, ai duhet të ketë makinën dhe të vitë të marrë ty tek shtëpia, dhe jo të shkosh ti ta marrësh atë. Dhe vendosen që të mos japnin asnjë lekë atë ditë. Pasi që ajo i kishte thënë po dal me shoqet, dhe kjo i tha se masi ke veturën te, shoqet e tua të paguajnë. Në rregull, ajo u nis pas një qindark në gjep, edhe unë ja kontrollova çantën dhe nuk ishte asnjë qindark. Ajo mori veturën dhe shkoi e mori atë djalin. Më pas, ata u nisën tek hoteli. Kur para hotelit u ndalën dhe filluan të bërtesnin, më pas motra ime doli nga vetura dhe ai pasaj dhe i thante se ku do të shkosh pa para. A mendon se unë ta kam kryer atë punën që të shikoj ty dhe të paguaj? Çfarë mendon se je ti? Nuk la gjë, pati i thënë. Dhe unë vetëm me shikoja nga lartë, prisja momentin se kur të shkoja dhe t'ja tregoja qefin atë djali. Kjo i thonë të së është tira parë që nuk kam para me vete, por nuk mundja t'i merja prindrëve sepse gënjeva që pëdaj me shoqet e mija. A i filloj të bërtese motrësime sa që dhe goditi me dorë. Ajo mbeti a habitur dhe filloj të qante, ndërsa i tha kur nuk e para mës më therma. Dhe herën tjetër, nëse ke para të më japësh, atëherë mund të dalim, për ndryshë dhe të ndahemi. Kjo filloi të çante dhe ullë të makina. Dhe më pas, unë shkova pasaj dhe fillova të ngushllaja. E thira djalin për ai iku dhe nuk vrapova pas ti, sepse dija që është një rrugaç rrugash. Por motra ime më tregoi gjithçka, më tha që e kishte kryer atë punën dhe ai pastaj. Nëse dëshironi që historia të vazhdoj deri në fond, bëjeni video like. Ndërsa nëse nuk dëshironi të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.